Përshëndet jemiq, mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim një pizë me perime dhe peshkutie. Kam zgjedhur kalvo dhe perimet, bizele dhe kungull. I shikojmë të gjitha procedurat radhë njëra mbas tjetrës. Në fillim të përgatitjes do përgatisim brumin. Kemi 350 g miell, një lugë çaj krip, një lugë çaj sheqer dhe pak më shumë se një lugë çaj me maja. I bëjmë një përzierje. Do fillojmë të shtojmë 200 ml qumësht, pak e nga pak duke formuar një brumë të butë. Në fund fare, luajmë vaj ulliri. E mbulojmë tasin me një letër kuzhine, qes kuzhine dhe e lëmë të pushoj për 2-3 orë derisa vëllimi i brumit të dyfishohet. Ndërkohë brumi është dyfishuar, merremi me përgatitjen e mbushjes. Këtu kemi një kungulleshk të vogël, e presim në rrethore, sigurisht që shumë të hollë. Ndërsa bizelet i kemi zjerë më parë, i marinoj me krip, pak piper të zi, trumës dhe pak vaj ulliri. I përzijem gjithë përbërësit dhe i kemi gati. Brumi tashmë është dyfishuar vëllimi. Si e shikoni, është edhe më shumë se dyfishim. I bëjmë një ngjeshje dhe do ta përshtasim në tavë, të cilën më parë do ta lyejmë me vaj ulliri. E lyejmë me vaj ulliri. Dhe fillojmë të përshtasim brumin e përgatitur. Unë zakonisht përdor këtë tavë dhe është masa 350 g miell. Shtojmë 3-4 lugë me salcë. E shpërndajmë në gjithë sipërfaqen e tavës. Shtojmë gati 70 gram djath me kaçkaval, e kam grirë në rende. Shtojmë kungujt dhe bizele tashmë të marinuara. I vendosim në një mënyrë të çrregull. I shpërndajmë dhe bizelet gjithandej, kam gati një filxhan kafeje me bizelet të zjera. Do marrim 2 kuti peshku kalvo. I vendosim fillimisht në një pjatë, sepse është pak sa i ngrirë dhe ta shpërbëjmë. Hapim dhe kutin tjetër. I shpërbëjmë që të hapet me lehtësi në tavë. E hapim në tavë. Sërish sipër do t'i shtojmë dhe djath kaçkaval të grirë, gati 30 gram. Dhe direkte në furë, do t'a pjekim për 20 minuta në 200 grad. Megjithatë, paret edhe nga fura juaj pjekja. E vendosim në furë.
Gjendja e pizzas mbas pjekjes është kjo. E presim për të parë dhe gjendjen e brendshme të saj. Është e ngrohtë, aromat vijnë të mrekullueshme. Si e shikoni, është skuqur dhe poshtë, ka marrë një ngjyrë perfekte. Është e thjeshtë në përgatitje, e shpejtë dhe sigurisht shumë e shijshme. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.